Dhe jemi pikërisht në momentin që do t'ja dedikojmë Frensit, sepse është një vajzë shumë e talentuar të cilën sot Santana e ka sjell për të rrëfyer. Më shumë në fakt rreth saj, rreth pasionit tonë, që sigurisht modën e ke në ADN-ën e familjes, dhe ti ashtu si një pjesë e mire me pjesëtarëve të tu familjes merresh me modë. Por në fakt ka studiuar për drejtësi. Unë do t'a pyes pak më vonë, ne do të ndjekim në fillim një insert të përgatitur për të dhe pastaj do kthehem përsëri në studio. Okej, jam kurioztare. Kjo foto e fundit, e lutem, kush e ka bërë foto e fundit? Është një shkrepje nga Anjeza. Anjeza, dyrmishit a njoh dorën, moj vajzë. Kryuam një loj pikniku në stilin tim që është pak retro. Gjithmoni e kam syrin shikimi nga e shkuara. Më pëlqen shumë stili retro. Shumë faleminderit për insertin. Ama, Natalia, nana. Unë pikërisht e Natalia të vondale në fillime që nëse e mbyllëm paka shumë me Natalin. Ti ka shtuar followersat? Ndjekësit? Ndjekësit janë totalisht të sajtë. Ashtu, a? Unë jam thjesht menaxhuese, do me thënë, e faqes, por që të gjitha mesazhet që më vinë çdo ditë dhe janë shumë, janë diku te 90% të mesazheve mund të them që janë për të. Unë jam totalisht... Shumë arzhunuar, edhe duke dhe momente nga përditshmëria me të lodhjen tënde, gjithçka. Më jep shumë kënaqësi, të shpërndaj energji pozitive, ose më saktë, kjo ndodh në një mënyrë spontane, nuk është se erë pas erë e them me vetën, nuk do postoj kaj shumë, frenohu pak. E bësh në një erë këshu? Bëhe me rakli, ose ndo një erë them, ndoshta po e te proj, ndoshta... njerëzit nuk janë të interesuar të shohin gjithkohës. Janë, ndisin për gjërat private. Por është diçka që nuk arrit dot të frenoj. Është kënaqësia e prindit që do të ndaj ato i duken në momentet e fëmijës së tij sikur po bën diçka të jashtëzakonshme. Kupton, ai momenti kur fëmia e tha pin e parë duket sikur është herë e parë në historinë botërore që një fëmijë e tha pak. Kështu që çdo gjë është një përjetim për herë të parë dhe normalisht për një prind është një moment magjik, është nuk arrin do ta frenoj emocionin. Të rikthehemi pak tek fillimet e tua. Tek moda. Po, te moda, të ndalemi prapë përsëri aty, se për këtë të thirrëm në fakt të bashkëndë. Ne e thamë dhe e stërthamë, po sigurisht duhet patur në vëmendje që në fillimet e para të modës në Shqipëri, mamaja e Jonës, e Frensit Jona, e që një ndër zërat e parë, dhe me sa duket këtë pjesën e modës e trashgoj në një mënyrë ose një tjetër. Përveç se kësaj, mendoj që ka qenë dhe Italia një ndikuese e fuqishme. Pra shumë vitesh, më duket se keni jetuar. Ne kemi jetuar mbi diku te 14 vjet në Itali, patjetër që ndikimi dhe një merit e madhe i shkon në frymës që kemi marrë në Itali. Jo rastësisht është një nga është djepi modës, le të themi, kështu që këtë frymë italiane ne u përpoqëm ta sillnim në moment që u rikthyem në Shqipëri. Duhet thënë që kur jemi rikthyer aso kohë në vendin tonë, nuk ekzistonin rrjetet sociale në përdorimin që kemi sot, pra nuk ishte Instagram, nuk ishte këtë lloj si ta themi, nuk kishte këtë lloj përqasje ndaj modës që ka sot. Ti sot tap Instagrami dhe ke mundësi të frymëzohesh në çdo mënyrë dhe të gjesh veten. Në atë kohë të bëje modë ishte me të vërtetë shumë e vështirë. E vetmja skicat që bënte Jona me atë elegancën e saj. E vetmja dritare që ne kemi pas atëherë ka qenë televizioni që i dedikoi modës që ka qenë Fashion TV aso kohë dhe asnjë gjë tjetër. Domethënë ato librat, ato revistat e modës ne i mbanim si pasuri dhe kalonin shqiptarëve të ma shumë kërkonim një vogë katalogjet e modës. Kushdo që shkon të jashtëtit të i kërkoje të lutem sill në një revistë që ta zhurnohem me modën. Ndërkohë që tani gjërat kanë ndryshuar, njerëzit normalisht e prekin modën kollaj dhe normalisht dhe fal firmave më të lira që kanë ardhur edhe në vendin tonë, kushdo ka mundësi të vishet me trendet e fundit. Kështu që ka zgjedhje pafund edhe nuk është kollaj ti mbijetosh këtij lloj tregu me këtë lloj konkurrence, por mund të them me shumë krenari që ja kemi dalë mban dhe kemi rezistuar në një kohë shumë të gjatë dhe në një periudhë ku të bësh modë me të vërtet as disa pengesa të reja që ndoshta dikur nuk i kemi asur. Pse zgjodhët së dy e drejtësi dhe më pas u riktheve, pikërisht e pasioni i familjes? Natyrë shumë idealiste, e fiksuar pas filmave me avokati, me drejtësi,
mendoja se do sillja drejtësi në Shqipëri, domethënë tani më vjen për të qeshur, po 10 vite më parë kur zgjodha degën e drejtësisë nuk më vinte për të qeshur. E besoja realisht që mund të sillja një ndryshim dhe që do isha unë ajo avokatja që futet në një sallë dhe bën atë ndryshimin përmes ligjit. Kuptova shumë shpejt që nuk ishte thjesht jo të sillje drejtësi në Shqipëri, por nuk ishte thjesht domethënë që një femër e re pa mbështetje të arrinte të kishte një karrierë të mirëfillt në fushën e drejtësisë. Është një fushë me të vërtetë që do e disa karakteristika vetë, apo më shumë pasaj të tha dhe familja që nuk është drejtimi i duhur. Jo, familja ime në fakt e ka pëlqyer shumë si drejtim, ndoshta edhe për faktin se ne jemi disa breza. Pra un jam brezi 4 që merret me rroba qepsis, stilim, me mod. E kishim nevojë për një ndryshim. Kishim nevojë për një frym ndryshe dhe mami sidomos ka qenë shumë mbështetëse ides time për të vazhduar drejtsinë. Shumë shpejt e kuptova që nuk mjafton vetëm dëshira se çfarë ti do të bësh, po duhet të ndjekësh, duhet të dëgjosh pak dhe zërin e brendshëm, pasionin që ke, ku ti shkëlqen. Unë kisha mundësinë që nëpërmjet ateljes të zhvilloja pasionin tim, ndërkohë që në fushën e drejtësisë kam përshtypjen se do mbetesha, si të them, nuk do arrisja dot të spikasja ashtu sikur do kisha dashur unë. Unë jam një natyrë që pavarësisht se jam shumë e qetë, jam shumë me këmbë në tokë, nga ana tjetër kam dhe unë ambicjet e mia, dhe pse si ta them nuk ose i shpalos shpesh, dhe në fushën e drejtësisë nuk do arrija dot ato ambicjet që unë i kisha vënë vetes për qëllim. Kështu që fusha e modës më lejonte që të shpalosja mirë të gjitha pasionet. Të jepja shumë nga vetja ime. U bë në fakt prej disa kohësh që koleksionet e plota pothuajse të ateljes Jona Muca i dizenjon ti. Por ajo që më ka bërë përshtypje në mënyrë të veçantë janë koleksionet e dimrit, se ndoshta merren sigurisht fustanet, ti punon njerëz zakonisht shumë, ke një kreativitet shumë të bukur, është vërtet me lesionës. Por tani duhet të thënë që gjithë stilistët e botës ulen dhe krijojnë, por në Shqipëri ne ende nuk kemi mbritur tek industria, por jemi tek prodhimi atelje. Dhe në rastin tënd krijime të plota koleksione sigurisht kërkojnë një kohë që nuk e di nëse ja vlen pastaj të a e kompenson me atë çka mund të nxjerrësh në treg me një dizajn që bëm. Shumë paltot janë vërtet shumë interesante. Apo bëhen këto on demand, pra ti nxjerr një koleksion, nxjerr në shitje, se un kam parë numra të ndryshëm që të themi si çdo brand botror ju prodhoni. Dhe ideja është të dizenjosh dhe me fuqin blerëse, a ja vlen të kryosh një koleksion të ta? Të kuptoj, ndoshtë të zgjatje, e kuptova. Shiko, të punosh në fushën e modës, sidomos kur e ke pasion, sepse sot kemi shumë biznesmen të fuqishëm dhe që kanë pasur sukses, por që nuk janë, si ta them, nuk janë artistë të modës, janë biznesmen të modës që kanë punuar dhe punojnë shumë mirë. Kur ti e ke pasion, nuk nisesh nga fitimi, asnjëherë. Ti nisesh sepse ke nevojë të krijosh. Ti ke nevojë, thënë, nëse do na vizitonit në ateljen tonë, do shihni që bllloqet, vizatimet e mia janë pafund, me qindra. Kam nevojë të eth ide. Fatkeqësisht jo të gjithë arrin të marrin një, sepse janë me të vërtet shumë, do kisha pasur nevojë të kisha një staf diku me 50 persona, gjë që nuk e kemi dot. Dhe normalisht ajo është thjesht një nevojë, një diçka që duhet të marr jetë se s'bën, sepse dhe puna në atelier pastaj rrezikon të kaloj një lloj rutine dhe kjo është shumë e rrezikshme. Shumë e rrezikshme. Në koleksionin jo, s'ka gjë vazhdo. Po se gjithë dinë që ne këtë tavolinën tonë kemi shumë njerëz të pasionuar pas modës dhe sigurisht si gjithë ata që trendet e reja apo gjërat që vinë që kanë lidhje me modën na prekin dhe na duken shumë interesante. Në koleksionin tënd, përpiqesh të jesh individualiste apo ndjek trendet e momentit? Është një pyetje shumë interesante dhe shpeshherë
e mendoj këtë gjë me veten time, sepse nga njëra anë është domosdoshmëri që ti të ndjekësh trendet për arsye se do shohësh pjesën e biznesit. Normalisht vërtet është pjesa e kreativitetit dhe pasionit, por normalisht është një biznes familjar që në fund të muajit do duhet të nxjerri disa të ardhurat të pagoj taksat e të tjera të tjera. Nga ana tjetër, pastaj natyra ime dhe njëkohësisht natyra jonës, ne jemi të dyja shpirtra shumë klasik. Dhe kemi shumë të vështirë të bëjmë kompromis me trende që nuk janë frymëzim për ne, pra ku ne nuk e gjejmë veten, nuk e pasqyrojmë veten, dhe nuk arrim do ta bëjmë këtë kompromis, pra që unë të pranoj të propozoj një trend që unë e para nuk do ta vishja, apo unë nuk do ja propozoja mamit tim. Po, cilat janë këto trende? Meqense po para përmendet. Po, kohët e fundit, vitet e fundit sidomos, vërejt se si modash po shkon drejt një lloj nuk dua të shprehem negativisht, po ka pak vulgaritet. Nuk dua të them që është të gjithë stilistës, e kemi stilistë botror të mrekullueshëm që vazhdojnë të ndjekin atë linjën e tyre dhe janë shumë si të themi, janë konstant në atë që propozojnë. Sidomos stilistët e rinj janë drejt një trendi shumë provokues dhe një trendi që për mendimin tim, për shitjet e mia, është goxha vulgar. Ne këtë gjë nuk e përqafojmë dot. Unë së pari nuk do t'i visha dot ato gjëra. Atëherë, si mund t'ja propozoj klientit tim një veshje që është zbuluar në të gjitha format e saj? Unë personalisht femrën e pëlqej zonjën, grua, kushdo, po dhe një vajzë të vogël, nuk më pëlqejnë egzagjerimet, nuk më pëlqejnë bingarkesat. Unë mendoj që veshja duhet të jetë në një linjë dhe të pasqyrojë shpirtin e njeriut. Nuk mundemi ne të dalim nga vetja për hir të një trendit, sepse do ishim thjesht një manikin që ecëm, asnjë gjë më shumë. Njeriu pavarësisht trendeve, njeriu duhet të jetë stoik ndaj dhe besnik ndaj vetes, ndaj stilit të tij. Mund të ndjekësh disa elemente të vogla që ty sigurisht të bëjnë të jesh stil, një jakë, një, por stili personal është shumë. Nuk këtë ke dizajn njuar, krijuar, se do përdorim fjalë krijuar. Po, krijuar. Kjo ka qenë pjesë, është një këmishë, pjesë e koleksionit të fundit që kemi realizuar. Ne jakat i dashurojmë shumë. Kështu që normalisht edhe kjo është goxha koherente siç thash me atë çka ne përcjellim në atelien ton. Shumë shumë bukur. Fantastike. Çfarë mund të themi për dhe kisha në fakt, meqense jemi të javë, po, të java e modës. Kemi parë që kur fiks njëtën pas kemi patur. Jo, me kisha më shumë të pjesa është krijuar Versace by Fendi dhe Fendi by Versace. Nëse do ishe në Shqipëri, me cilën nga atelitet tjera mund bashkëpunoje? Ah, sa pyetje e bukur, më pëlqen. Kam shumë kolegë të rinj, të cilët i vlerësoj, por për pyetjen që më bëre, do kisha pas dëshirë për shumë të bashkëpunoja me Rezartën, Rezarta Skifteri ose me Art Jaslani. Janë dy emra që unë i respektoj shumë. Mirë, në fakt. Dhe mendoj që stili shumë i guximshëm i Rezartës, që është totalisht i ndryshëm nga stili im, sepse është goxha më luan më shumë me transparencë, më ekstravagante, mendoj që mund të dilte diçka shumë interesante. Unë mendoj që ka gjithmonë diçka për të mësuar nga kolegët tanë, edhe më pëlqen shumë kjo fryma që shoh, sidomos tek kolegët e mi të rinj, se si ne mbështesim njëri tjetrin. Moda është një hapësirë pafundme dhe ka vend për të gjithë. Kushdo mund ta gjejë veten aty. Kështu që nuk ka fare hapësirë këtu as për një konkurrencë me frymë negative, as për të, si të them, për të folur negativisht. E qartë, për të patur diçka që nuk rrisë, sepse se kush ka mundjen e vetë. Po ti je një vajzë re, shumë e talentuar dhe sigurisht negativizmat janë shumë larg mendësisë tënde dhe mua vjen mirë që kjo është një frymë e re bashkëpunimi, se kur e bëri Fendi me Versace, pse mos e bëj dikush në Shqipëri me kënaqësi. Frensi, të falenderoj shumë që isha me ne. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi. E di si është puna, ne nuk na mbarojnë. Po pra, më thua, po na duhet aq e pakës. Bisedat me ty. Mirë, po ne kujtojmë se ky emision e jon zgjat pafund, por na vjen fundi. Tani edhe shumë na duhet të shkojmë. Okej, unë ndjeva shumë komode, do kisha dashur shumë që biseda të vazhdonte, por nuk i dihet okazionet e tjera. Do vi tjetër. Se kam punë pyetje pastaj. Ja ti bëjmë këtu. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, ndërkohë rikthehemi pas pak në emisionin Ditë pas dite. Mos u largoni.